Mirë, titulohet Ndjenja e Kohës, është një poet që vërtet ka lënë gjurmë shumë të forta, si Giuseppe Ungaretti, vjen në Shqip nga një përkthyse, të thuash përkthim, më duket pak. Është pak përleshje, ishte një fjalë që po mendonim edhe pse një përleshje në dashuri siç i takon poezisë që tjetër. Absolutisht. Kemi Aida Baron se sotrim për të folur për kthimin në Shqipe, sjelljen në Shqipëri të Giuseppe Ungaretti, Ndjenja e Kohës, që vëllimi me poezi. Dhe Aida Baron sot me ne mbas një betejë gjithashtu edhe të shkuara. Më vjen mirë që e kalove me sukses, sikundër edhe unë po tani ne urojmë njëri tjetrin që kemi kaluar. Tani tjetër. Unë vjen mirë. Dhe nuk që tamam një shëtitje në parë të tem për ata që ende së besojnë tek virusi. Jo, ishte pak e vështirë, sidomos java e dytë që filloi ajo lodhja, mungesa e frymarrjes. Unë e pata shumë të theksuar edhe këtë pjesën e frymarrjes. Më kaloi edhe me kriza paniku, një dy tre herë që vishja kputët dhe dilja për jashtë me idenë që të marr çik frym. Po me mask. Dhe kushtin që je përkthyese nga zanati që jeton kryesisht brenda në fund të dhënë. Jeton gjithë kohës brenda. Para shoqë kaloi. Po para se kësaja libri doli dhe vërtet ishte shumë brez lënës dhe duket që ke bërë një punë të jashtëzakonshme. Çfarë të tërish të ky plakush i poezisë që i ka bërë shumë për vete? Çfarë, pse mendove ta merri këtë sfidë në fund-fundit? Në fakt, lindi rastësisht ideja, do me thënë, në kuptimin që Loreta më kërkoj disa tituj që për poezie, për një projekt të Komunitetit Evropian të Creative Europe, i cili Ungaretti është pjesë, tashmë, dhe unë kisha propozuar Sentimento del Tempo, kisha propozuar Quasimodon, një poezi të Antonia Portës, dhe Loreta më thotë, merr Ungaretin, tha dhe mbli dhe mendjen. Unë thash, okej, dakord, por çështja është që Ungaretin unë e kisha, do më thënë, kam lexuar poezi vazhdimisht, por ato poezi që kemi lexuar ne janë shumë ndryshe nga poezit e ndjenjës së kohës. Pra Ungareti që njohim ne, ai hermetiku që njohim ne, janë kryesisht poezit e para të tij të portit të Varrosur apo të Alegris, në cilën ai thyen këtë rësisht të tëra rregullat e metrikës së poezisë apo të konceptit të poezisë siç konsideroi deri në vitet 1910, 1912, 13 etj. Dhe pas viteve, domethënë që ai se në 16-ën ka botuar librin e parë. Kështu që ndërkohë që Ndjenjën e Kohës kisha lexuar poezi tek Tuk, por nuk e njihja të rësisht. Në këtë vëllim ai është krejt ndryshe. Pra, ti po thua që ky vjen krejt ndryshe, thyen gjithë rregullat. Thotë kështu do e bëjmë dhe pastaj e ndron edhe një herë tjetër këtë. Po. Në rikthehet traditës. I rikthehet traditës së këngës italiane, siç e ka shkruar domethënë, pra tek vëllimi. Shumë lirik pra, është shumë lirik dhe kjo është vështirësia më e madhe edhe un jam e bindur që këtu kam dështuar, të paktën në pjesën më të madhe, sepse jam përpjekur shumë. Jam përpjekur shumë që ta sjell atë muzikë, por është e pamundur sepse ka tjetër melodi në italisht. A mund ta lexoj unë thjesht poezinë që i jep titullin vëllimit, pra Ndjenja e Kohës, edhe për të marrë një ide të asaj që del nga duart e tyre, flasim pak më shumë. Po Ndjenja e Kohës thotë: "Dhe kur dritë e duhur bie, si tis kreti purpurt, në më pak të lartën kresht, largësia e masës si shpaloset, çdo rrugë time imja, ashtu si zemra, që tash e mbaj vesh, të nxih të kohë të më lëshosh mbi buzë, të mbramen urthjen tënde." Është shumë në Shqipë, pavarësisht se, okay, në rregull, ti se po tregohesh modeste deri tani, prandaj desh ta bëja atë ndërhyrje. Jo, është ca pela të vogla se kjo, dhe jo për klishe televizive, po më ka thënë 2-3 herë Aulona, këto 2-3 ditët e fundit që wow, ajo më do të thonë lëshosa. Jo, sepse e veçanta e librit dhe kjo është vërtet shumë e guximshme nga ana jote, ishte sepse në libër ja doja të lexoja. Jo, nuk e lexoj, beton se po e bëjmë më tepër se sepse në libër është poezia në italisht, pra është poezia në italisht dhe është edhe në shqip. Kështu që nuk është ja hedh kaq kollaj, se ti mund ta përkthesh poezinë në shqip edhe çrën cikase si është origjinali. Jo, Aida thotë shikojeni pak se si është në tingëllon në italisht dhe shikojeni se si e kanë përkthyer unë në shqip. Kështu që ti e shikon
për atë që mendon që di shumë gjë italishtën. Jo, s'ma ban dhe kur thoya vërtet e ka përfshirë. Mund ta lexoj se ka përfshirë. Pra kjo është poezia që sapo lexova në italisht, po? Në fakt unë do doja që të lexoja diçka tjetër që është është një poezi shumë atëre. Ku është ky aliteracioni, që është i një nga ato pikat kryesore, dhe më thënë muzika e vargjeve të ti. Atere, poezia është sera. A pie dei passi della sera, va una qua chiara colore dell'uliva. Po them vetëm këtë parë, sepse në në qapin e mbrëmjes shkon uji kulluar bojulli. Unë nuk e kam arritur dot me a pie dei passi della sera, do më thënë atë ritmin. Edhe sepse edhe e kam zhvendosur shkon uji kulluar bojulli. E ke bënë para në dytë pra. Domethën dum. Po dëgjoj. Ritmin e kësaj, domethën është një stërmundim shumë i madh për të sjell muzikalitetin dhe për të ruajtur dhe metrikën në të njëjtën kohë. Ti ke përkthyer shumë shkrimtar, tani më emra të mëdhenj të tërësisë botërore. Dhe nuk jem më rioshe, po themi në këtë zanat, përkthyese vitin e kaluar. Doja të pyesja, e di që gjatkohë që përktheva nga rritin, ishte një përleshje, sepse të kam parë në Facebook, kërkon ndihmë nga ky, po si e mendon ai tjetri, po ti më zonj çtu aty me ata kolegët tu, kush të ndihmoj, kush të erë ndihmë, si që ky procesi i të sillit të këtij plakushit, ashtu siç duhet shqip, dhe pse kjo vendosmëri për ta bërë siç duhet, edhe jo një hajtja hedhim Creative Europe dhe dalim ata. Jo, unë nuk jam... E natyrisht, nuk, do me thënë, në çdo gjë që bëj... Se do i bëjmë në atë librin të bëjmë. Sigurisht. Jo, po nuk e kam në natyrën time. Mm-hmm. Do me thënë, jam edhe mazokiste në këtë pikë. Do me thënë, o i bëj gjërat ashtu si shduhet, o nuk i marë përsi për fare. Them, nuk e bëj dot edhe mbaroj. Kur e marë përsi për rastësisht, do me thënë, si që më ndodhi me Ungareti, atëre bëjmë sopash... Atëre bëjmë sopash që ta ose të paktën në mundësit e mija, ose në pamundësit e mija, të jetë 100% e mundshmja ime për ta dhënë atë ashtu si duhet. Dhe në fakt kam folur me shumë njerëz, sepse ky vërtet Ungareti është aq hermetik, sa ndonjëherë më duke edhe aq i thjesht për të kuptuar. Dhe kam folur me miqtë e mi, me Sokol Çungën, me Mikaela Mingën, do të thënë që u dërgoja her pas here poezitë edhe shqip dhe italisht, edhe i thosha, "Ore, shikojeni një çik, mirë ka dal, tingullon kjo fjalë, tingullon e jep kuptimin, arrin të më japin në shqip këtë kuptim që ai ka dashur të japin në italisht." E don që Sarin, me cilin jam konsultuar disa herë. Sepse kjo kthehet shpesh edhe në ndjekje të fjalëve të posaçme, po themi, jo gjithmonë të përdorura në gjuhën tonë të sotme. Shiko, kur bëhet qëllim në vetvete, sepse e kam pasur unë këtë problem, po ky nuk është më problemi im në kuptimin që kur fillova përkthimet e para, andaj po këtej, e kisha manin për të gjetur fjalë të ralla dhe për të treguar se sa di unë. Por tani unë jam arrit, kam arritur në atë ndërgjegje, po, ndërgjegje, do me thënë, që unë duhet të ndjek autorin. Unë, përkthyesi nuk ka të drejtë të ketë fjallën e ti të rralë. Në qovë se autori ka fjallën e rralë, dhe si që ka Ungareti, sepse të gjithë kritikët e ti në italiana, po dhe të huaj, këtë e konsiderojnë si vepra që ka leksikun më aulico, do me thënë që e quenë italianët më hynor, më të lartin e mundshëm. Pra, i ngjan një gjuhë si kur vjen nga Perëndia. Po, kështu që duhet të jesh... Dhe ndoshta prandaj aty mund të ketë, domethënë, herë tek tuk, sepse unë më duhet të gjej muzikalitetin e ti me këto fjalë që unë duhet të sjell në shqip. Po përdor termin dashnor i poezisë. Duhet të jesh dashnor i poezisë që të kuptosh Ungaretin? Duhet të jesh përveç se do të thënë që ta duash shumë poezinë, se mua nuk më tingëllon mirë fjala dashnor, se ka një konotacion çik. Po se ata që duan poezinë, që duan, janë kaq të rrallë për mendimin tim. Shiko, dëgjoj fishtjane. Shiko, çështja është e tillë që e para do një lexues të specializuar, pra një lexues, një lexues që përveç se e do poezinë, do edhe letërsinë e mirë, pra ka një shije të kultivuar edhe
në Itali u ngarjeti është shumë e vështirë për të kuptuar. Sot e kësaj dite pjesa më e madhe e kanë zët, nuk duhet të theme urrejnë, po e kanë zët, sepse e kanë mësuar në përshkolla dhe kur e mëson në përshkollë detyrimisht e merr, domethënë me detyrim dhe varet pastaj nga se mësuesi letërsisë ka të bëjë shumë në jetën e një njeriu. O ta bën ta dashurosh letërsinë, o ta bën ta urresh. Kështu që duhet qenë se ajo që unë po përpiqem të bëj, domethënë ose të ngjall dashurinë për këtë dhe për ungaretin dhe për poezinë në përgjithësi, sepse na është kurur jeta kaq shumë. Nuk kemi më një teatr, nuk kemi më një opera, nuk kemi më një aktivitet të bukur. Edhe kur dalim në natyrë duhet të veshim një mask. Ndërkohë që të paktën kur lexon poezitë e Ungaretit, ti futesh në një atmosferë tjetër. Si lexon? Po, sa lexon një? Pse jo, për ta. Në një nga ato tuat preferuara ka ata të më. Pak më të shkurtra. Atëre, një të shkurtër, por lexoj këto. Ja, shikon kur i ke bebet, nuk di këtë zi. Këtë do më shumë, atere, bavin apo bavin, po. Jo, doja atë lago note, por nuk e gjej dot tani. Atëre, qetësi në Liguria. Qetësi në Liguria, zonë zotrin. Atëre, e dim ku është Liguria. Unë e di çfarë, do me thënë, kam zbuluar të ky, nga i ankthi madh që kisha gjatë kohës që përktheja, përqendrohesha gjithmonë te vargu dhe nuk arrija ta përfytyroja dot. Në një moment të caktuar isha nga liçeni dhe më kujtua poezia. Okay. Dhe prandaj më kujtua, domethënë, kjo doja të lexoja këtë liçenin me liçenin. Duhet një hap brapa dhe ta shohësh. Dhe ti duhet ta vizualizosh në kokën tënde. Mm-hmm. Është shumë simbolist dhe shumë ka shumë imazh poezia e tij. Në momentin që ti mbyll sy dhe imagjinon atë vargun, atëre e ke shumë të qartë dhe e ke shumë të thjeshtë çfarë ka dashur të thotë Ungareti. Mhm. Super. E gjem pra. Kjo quhet edhe një qetësi në Liguria. Po. Tani keni parasysh që Liguria është bregdet. Valzuese epet syprina e ujit. Në urnat e saj dielli ende fshehtësir lahet. Një ngjyrim i lehtë përshkon. Dhe befasisht i çel gjirit të dheut butësinë e madhe të syve. Vdes hi e fundosur e shkëmbimve. Ëmbël buluar nga ijet e këndshme, dashuria e vërtet është preje e përndezur. Të ndehur të e ndanë e shijoj nga flatra e alabastërt e një mëngjesi të paqtë. Pra, vazhdo edhe pak, është, është një qetësi, atë do me thënë prehje, dhe ky vargu Il vero amore una quiete accesa, që më ka lodhur shumë, sepse janë disa vargje, të cilat siç është Mattina mi lumino dimenso. Pra janë disa vargje që në çfarë do gjuhe të botës nuk përkthehen më tashmë, sepse duhet të jepen me atë tingëllimin që kanë në italisht. Dhe ky varg Il vero amore una quiete accesa është vërtet një nga ato, domethënë, vargjet që italianët e mbajnë si si shprehje, po si postulat. Dhe dashuria e vërtet është shprehje e përndezur. 100.000 variante kam dhënë për këtë, është qetësi, e zjartë, mirë po, ajo fjala prehje më jep atë kuptimin e një qetësie, e një që ti ke lënë pas të gjitha hallet, problemet. Preja është lëshim total mos, është po themi që por e përndezur edhe mendore, por edhe e përndezur, pra është gëlon, vlon. E bukur, e shikon, kështu që. Po pse do të flisim me orë të tëra pak vajtë, sepse është vërtet një punë shumë e mirë edhe kemi se çfarë mësojmë. Kështu që vërtet komplimente. Dhe nuk do të pyetin çfarë po përkthen tani, se ato do ta gjejmë në Facebook-un tonë së shpejti. Kam për shtypje. Të mbaroj kjo tortura që jam ende në valën e Ungaretit. Dakor. Mirë se u riktheve Aida Baro. Vërtet ishte kënaqësi. Mirë se u gjeta dhe shumë kënaqësi. Për kthyesen Aida Baro folëm për Giuseppe Ungaretin dhe ndjenja e kohës, e gjeni tani më në librari, ja vlen një duhet të jetë në bibliotekën tuaj në mënyrë absolute, po.